shkruan Sokol Pepushaj. Kjo është Shqipëria që pret të arrestoj peshqit e parlamentit dhe pushtetit. Ka humbur një avion dhe askush nuk flet. Po, është e vërtet. Ngjarja ka ndodhur në Shqipëri, shtet antar i NATO-s, në këtë vend ku mafia dhe shteti janë bashk, ku kriminalët dhe ndërkombëtarët edhe kur ndërrohen rrugës nuk i përplasin as interesat, as makinat, as avionët, janë çementuar konturet e krimit. Shqipëria është lavatriçe parash, veç populli është fukara dhe i dhunuar dhe i mashtruar. 30 vjet që politika, ndërkombëtarët që paguajnë për sigurim standardesh ligjore, kërkojnë në Shqipëri një popull që ja do të mirën vetes, që voton të ndershëm, që nuk pranon skllavërim, por nuk e gjejnë. Kështu thon ata, por nuk thon asgjë kur hapësirën tonë ajrore e shkel një avion droge, i huaj sipas njoftimit zyrtar. As kur e marrin të zotët, mafiozët as dihet se kush, nuk e çel gojën as opozita, as media, as diplomacia, kur gjejnë ende popullin që do veten e vet. Si do gjeni kujt shtet ishte avioni rrëzuar me drogë në Vermosh më 4 tetor, apo kush vjen dhe e merr dhe ku e çon. Ka punuar policia ballkanike, diplomatët, antiterrori, antidroga me hetime ndërkombëtare, se jemi antar të NATO-s e s'mund të ndodhte ndryshe. Me që s'kan zbuluar gjë, s'kan folur ende. Ti që shkruan veç të vërtetën, nis dyshon more, kishte rënë apo s'kishte rënë një avion droge në Vermosh. Në fakt më 4 tetor ju thye rrota dhe krau 12 metrosh. Ra në Vermosh, fshat ky i Shqipërisë, fshat turistik që ja njeh shtratin, aromën e frymarrjen çdo ambasador. Saraj Gjigandi u turrën të zotët e mallit me foristrada të bardha ditën për diell në sy të fshatarëve, ngarkuan drogën nga avioni në makina dhe çuan nga deshën. Edhe njerëzit se ku i siguruan, lan aty vetëm heroin që humbi rrotën dhe njërin krah. Po ç'u bë me drogën? Mafiozët, avionin, drogën e morën të zotët. Transporti u përfundua në 4-5 orë punë e rrugtim si në përmajgji. Për mafiozët, shteti shqiptar deklaron se i ka zbuluar 2, por as kanë emra, as grup parlamentar ende. Në fakt një deputet Ramadan ka thënë diçka në Facebook. Një kadria Shukri ka parkuar avionin paksa në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, por prap në Facebook, se në Facebook kaloi çështja. Në Facebook shkruaj për Vermoshin, drogën, avionin e gjithçka nuk dinte policia, shteti, diplomacia. Shteti deklaron, 2 persona ishin në avion, 2 kanë shkuar në ndihmë me makinë, 2 kanë bërë roje tek avioni, 2 kanë ngarkuar mallin, 2 janë të identifikuar. Po sa janë arrestuar? Pyet ti. Të arrestuar s'ka, as do të ketë. S'do të ketë se nuk mund të ketë. Policët mbajnë kapele të shtrenjta 350 €, po kokër leku në xhep s'kan. As lejet kapin mafiozët s'kan. Bile dhe kapelet i kanë zhele. Nuk u kushtojnë as 3 €. I kanë falso. Për ato ka vjedhur ish drejtori i tyre, Ardi Veliu. Për avionin veç zotëve, shteti s'di asgjë. S'dihet as marka, as koha e prodhimit, as shteti nga vjen. Avioni i drogës a ishte në hetim të ndërkombëtarëve? Logjika njerëzore thotë se po. Jemi shtet antar i NATO-s e s'ka si ndodh ndryshe. Ne NATO-n edhe e mitizojmë madje. Kush prek Shqipërinë ka prekur Amerikën. Mendojnë rëndom ata që presin liri e të drejta njerëzore, që besojnë arrestimin e Edi Ramës, Sali Berishës, Ilir Metës dhe i gjithë politikanëve milioner. Po letrim tek avioni që nuk dihet ku është. Ai shkreti për ditë për natë, qëndronte aty në mes të Vermoshit. Bëj fotografi fshatarët e nxirr kunjin me ta Edi Rama. S'është avion, është shqiponj skropotushe, talle babloku me pasuri sheiku. Po t'ishte avion do fliste opozita, diplomatët, mediat, se jemi antar të NATO-s, vazhdon të avazin personi që shqiptarët e njohin si kryeajdut. Të ngjan se kryeministri ka të drejtë, mbase vërtet si ishte avion. Në fakt, avioni s'është më aty ku ishte. Ka llafe në fshat se e sekuestroi NATO për hetim. Po lajm ka? Jo more, po kush do e bëj lajmin? A nuk i kemi edhe mediat njësh me shtetin, mafian? As parlamenti s'lëshon zë. Kur bën strucin kryeministri, presidenti i Republikës, shefi i opozitës, pse të mos bëjnë me mecin të tjerët? Të gjithë duan nga një kockë nga mafia. Parlamenti smerret me sigurinë kombëtare. As kur vjen avioni, as kur zhduket pa gjurmë me avioni. Nga andej vjen tjetër gjë. Andej se rollaten ligjet, parat të zotët e avionëve, milionerët, antivetingët, anti-amerikanët, anti-shqiptarët. E shihni si janë vënë barikada anti-veting gati gjithë politika, media, analistët me nga 7 rroga. Të gjithë këta nuk din asgjë për ku fluturoi shqiponja e skropotushës. Atje në livat të Velipojës nuk ka avion sot. A është lajm? A është shqetësim për diplomacinë ky fakt? Dikush e grabiti avionin? Duhet të çeleshin kamerat e shkrepeshin blicët e lajmit, të bëjnë amizi, ta merrte vesh gjithë bota. Të dyshoj se janë terroristët ata që mësyn një shtet antar të NATO-s. Ata mund ta kenë sjell atë avion dhe po ata mund ta kenë marr. Pse të mos bëhet lajmi edhe kështu? Por më mirë që jo. Do gabonin mediat me të drejtë, do reagonin diplomatët, po me të drejtë. Nëse thua u vodh avioni i drogës, ke thënë të vërtetën. Nëse thua e morën të zotët, ku e di ti? Po, e mori mafia dhe e dorëzoi tek të zotët, apo e mori shteti dhe ja dorëzoi mafias. A mund të thuash? Po diçka duhet thënë. Sot nuk ka avion droge në Vermosh. Ti shtet, ju diplomat, ju mafios që në perceptimin e këtij populli që i sheh avionët dhe drogën ngado jeni bashk, mund të thoni se nuk u rrëzua asnjë avion në Vermosh. Thuajeni të paktën publikisht këtë. Shqiptarët e din.
edhe kur bien 12 pika shi dhe ti ke thënë ran 13, diplomatët dalin të korrigjojnë. Pra, s'ka rënë avion në Vermosh. Thuajeni, bëjeni edhe këtë. Jeni në majtë të pushtetit dhe pasurive. S'ka ende opozit. S'ka ende popull që mendon për të ardhmen e vet. S'ka ende president, as kryeministër, as drejtësi. Në krye të punëve kemi një piktor që në fantazitë e veta e bën avionin jo shqipojnë skropotushe, por edhe mushkojnë divjake. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.